Policia pas njoftimit të bërë lidhur me të dyshurit që për shkak të dyshimit bazuar se në bashkëkryerje kanë kryer vepër penale të grabitjes për mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve, të pandehurit tani më janë në paraburgim në Kozgjatje për një muaj. Të pandehurit kanë bërë shkelje duke grabitur nga kyçe në pjesën veriore të autostradës në bashkëveprim dhe marrëveshje paraprake kanë vepruar në mënyrë kundërligjore duke përdorur dhunën dhe armën në vend publik. Të armatosur kanë dalë automjetin cilin drejtonte i dëmtuari me inicialet IM nga Prishtina, ndaj cilin ka përdorur dhunë duke drejtuar edhe duke mbajtur pistoletën në trup të dëmtuarit me qëllim përfitimit të kundërligjshëm të pasurisë. Lidhur me këtë, rreshtëri Veselgashi potencoi se sot është prangosur dhe dyshuri i tretë dhe tani më është gjetur tek ai edhe një Kalashnikov. Atëherë do të jeni edhe ju pjesë e suksesit të drejtorisë rajonale dhe stacionit policor. Është në vazhdimësi implementimi planit operativ që ka të bëjë me parandalimin e vepra penale vjedhje, vjedhje të rënda dhe grabitje, ku në intensifikimin e punëve, nisiti hetimeve të stacionit policor, ka arritur të identifikojnë edhe personin e tretë që ka qenë bashkërys në rastin e veprës penale vjedhje grabitje në autostradë. Kështu që si rezultat i kësajna, në prezencën e avokatit në mbrojtës, personi i dyshuari i tretë ka pranu se është bas pjesë marës në veprën penale e grabitje, si dhe është kryes i ma te përse 27 vepra penale, vjedhje, vjedhje të rënda dhe grabitje, të cilat vepra penale kanë ndodhë në zonë e përgjësisë se komunës e Prizrenit, të Rahovecit dhe Gjakovës. Për dresa pastaj ka njëftuar edhe për rastet e tjera gjatë këtyre ditve gjithësisht gjatë natës e mbrëmshme. Po ashtu, sektori hetime vrajnale ndje ka zbatuar një ordhës të gjykatës të melorën e Prizren, ku ka krye 5 bastisje në disa lokacione në komunë e Prizrenit. Si rezultati kësaj bastisje ka rezultuar me sekuestrimin e një pushke automatike AK-47, ku në konsultim me prokurorin publik i dyshuari ndalet për 48 orë, ndërsa hetimet vazhdojnë nga nisiti i hetimeve rajonale për procedurat e matutjeshme ligjore dhe do t'i dërgohet kallëzimi penal prokurorit kompetent për procedurat e matutjeshme. Aktivitetet e policistëve në Mduk se janë bërë mjaft të shpejta dhe shumë të sigurta.